Të respektuar shikues të televizionit Dielli dhe ju dëgjues të radios Kosova e Lirë, në emisionin ton të rregullt javor Bisedë në studio, kësaj radhe jemi në bisedë me luftëtarin e lirisë, kryetarin e komunës së Hanit e Elezit, zotëriun Rufki Suma, vëllai dëshmorit të kombit Bisede Suma, me cilin do të bisedojmë për punën, angazhimin e tij në të kaluarën dhe tani. Mirë se erdhët në intervistën e sotme për televizionin Dielli dhe dëgjuesit e radios Kosova e Lirë, kryetar. Mirë se u gjeta, faleminderit për intervistë. Dikur në fëmirin tuaj, Hani e Elezit ishte një qytet e vogël dhe një kohë pas luftës u bë komunë, të cilën ju e drejtoni me sukses. Çka do të na thoni për fillim të bisedës lidhur me familjen, shkollimin dhe angazhimin në ushtrinë çlirimtare të Kosovës? Fillimisht dua të tregoj pak për biografinë time. Jam i lindur në vitin 1968. Shkollën fillore kam kryer në Hanit e Elezit, shkolla Ilas Thaçi tani, atëherë ish Tefik Çanga. Shkollën e mesme në Kaçanik, në shkollën Skënderbeu, drejtimin juridik, bioteknik. Pas përfundimit të shkollës mesme, kam shkuar në shërbimin ushtar të asaj kohe në Ish Armatën Jugoslave, ku kemi përfunduar shërbimin ushtar në vitin 1987. 87 pas përfundimit shërbimit ushtar, me njëri vazhduam studimet në Fakultetin Juridik të Universitetit të Prishtinës, deri në vitet e fillimit të trazirave, do të thonë vitet 89-90, ku me suprimimin e autonomisë Kosovës nga pushtuesi serb, u larguam edhe nga fakultetet, nga konviktet, dhe kemi vazhduar asaj kohe në shtëpitë private, edhe për banim, por edhe si universitet, ku lësh mund t'i falenderojmë të gjithë ata shqiptarë që asaj kohe lëshuan shtëpitë, si për universitet, si për strimin e studentëve. Mirë po me fillimin e pluralizmit në Kosovë, menjëherë filluam të aktivizohemi në organizata rinore, që në atë kohë ishte Forumi Rinor. Isha kryetari i Forumit Rinor për disa vite me radhë. Mandej derisa isha kryetari i Forumit Rinor, paralel me të isha edhe kryetari i Komisionit për Informim. Isha kryetari i Këshillit Drejtave të Njerëzit për Hanit e Elezit. Isha bashkëpunëtor i gazetave të ndryshme që botoshin në atë kohë në Kosovë. Pastaj kemi udhëheq Ligën Komunale në futboll të vogël, kam udhëheq shoqërinë kulturore artistike Ismail Qemali dhe asaj kohë do të thonë kishim këshillin për vetfinancim dhe gjithçka që kishte nevojë, ishim aktivist të asaj kohë, deri me fillimin e luftës në Kosovë, ku pas shpërtimit luftës në Drenis, edhe ne si tri e dinim se pa luftë nuk do të çlirohet Kosova, u angazhuam, do të thonë filluam edhe përgatitjet e para për luftë armatosur. Fillimisht ishim në Drenis, në shtabin e UÇK-s, për të interesuar rreth aktivitetet të UÇK-s, rreth mundësisë financimit apo bashkëpunimit dhe për strukturat e UÇK-s. I njoftuam që qëllimi jonë është që edhe në Hanit e Elezit i formojmë celulat e para të UÇK-s, kështu edhe vepruam. Filluam me një grup shokësh, që të bartim armatim nga pjesa e Maqedonisë, fillimisht në vijën e kufitare Radush Garanc, pastaj në vijën kufitare Dinc Blac të Hanit e Elezit. Kështu që kemi fut një sasi të armatimit fillimisht 14 armë automatike, mirë po gjatë bartjes armëve në vijën kufitare Blac Dinc, bim pritën e ushtrisë serbe. Gjatë asaj kohe fatmirësisht, ne që ishim prit 3 shokë, një Simcurë dhe Zekreja Shkreta, arritëm që t'i shpëtojmë, do me thonë serbëve, dhe u larguam nga vendi, mirë po fatkeqësisht në thonë pjesa tjetër që ishin për siguri, në thonë sigurimin e vendit, që kishin qenë në atë kohë, do me thonë të caktuar vendi se ku do ta përcjellin ushtrinë serbe, ato pas 2-3 ditësh u arrestuan nga ushtria dhe policia serbe, që në një farë u zbulua dhe grupi jonë. Me zbulimin e grupit, ne që arritëm të shpëtonim, vendosëm në Pustenik, në Puset e Nikës, në familjen Brava, që vlen t'i falenderojmë, dhe t'i përshëndesim për shkak se nga qershori i vitit 1998 deri në qershorin e vitit 1999, ne gjetëm strimin në Puset e Nikës dhe
fillimisht jemi ushqe për disa muaj nga familja Brava. Pastaj derisa ne ishim në puset e Nikës, pjesa tjetër e grupit u arrestu, u arrestu në 4 shokë. Ato mbetën burgjeve të Kosovës e më pastaj edhe burgjeve të Serbisë, ku dihet që kemi pas edhe në masakrën e Dubravës, ku kemi pas vrarë edhe ushtarë matrit të Elezit Suat Brava. Disa tjere përjetu në burgun, ne që arritëm të ikim u dënum në mungesë, unë u dënova me 10 vite në mungesë, kështu që vazhduam me njësitin e UÇK-s. Fillimisht ishim një njësit i vogël, mi pavarësisht që ishim një njësit i vogël, ne i banim gjitha përgatitjet, banim organizimin e furnizimit të Hanit Elezit me armatim, kishim, me qenë se ishim numër i vogël, pjesa tjetër të rinjve që ishin pjesë e UÇK-s, derisa nuk filloi lufta me të madhen Hanit Elezit, vazhdonin jetën e përditshme në Hanit Elezit, po kohë pas kohë vinin edhe atje dhe i kishin rroje të rregullta. Kështu kemi vazhduar për disa muaj, për shkak se ka qenë e pamundër që ne vetëm 6 vjet ka ishme atje 6 ushtarë të mbajmë edhe roje, mirë po për çdo ditë kanë qenë të caktuar ushtarë të cilët i jepnin roje, kryejnë aktivitete luftarake dhe pastaj vazhdonin jetën e përditshme këtu në Hanit Elezit. Në këtë formë kemi shkuar domethënë vazhdimisht për disa muaj përgatitje, furnizim me armatim, mandej filluam rrjetin tonë ta zgjerojmë edhe me njësitë e tjera të UÇK-s, fillimisht në Kaçanik me komandantin asaj kohe Agim Bajrami, tani dëshmor i kombit, në mënyrë që të fillim bashkëpunimin me njësitë të UÇK-s në Kaçanik. Mandej kishim edhe rrjetin tjetër për marrëdhënie civile ushtarake, siç ishte Shaban Çupi, Gafur Loko, tani ndjer, thonë dëshmor i kombit Gafurri. Dhe kështu kemi vazhduar deri në 10 orë, domethënë 7 orë, 8 orë, 9 orë. Ma vonë fillon të zgjeruar rrjeti, kishte kërkesa nga të shtetarë, nga rinia, sidomos e Hanit Elezit, me të madhe që të vinë të vendosin puset e Nikës në mënyrë që të veprojmë. Mi po ka qenë e pamundër që t'i pranim gjithë ata ushtarë, për shkak edhe mungesës armatimit, por edhe kushteve për të qëndruar atje, dhe një pjesë e madhe ushtarëve shkuan për stërvitje në Shqipëri. Bashkë me ta ishte Mehmet Ballazhi, që udhëheqësi i grupit të ushtarëve nga Hani Elezit. Grupa e parë e ushtarëve të Hanit Elezit ka tentuar që të hyjnë Kosovë, domethënë me 14 dhjetor, kur edhe ra në pritje organizuar nga forcat serbe. Ra dhe dëshmori i parë i Hanit Elezit Veli Ballazhi. Nga Hani Elezit gjithashtu kishte një numër të ushtarëve të konsiderueshëm aty, ku pas Veli Ballazhit që u vra bashkë me komandant Kapuçin dhe shumë të tjerë, u zu në rrop, siç dihet, 8 ushtarë të UÇK-s, mes në tyre ishin 2 ushtarë nga Hani Elezit, kishin të plagosur, por edhe ushtarë të tjerë nga Hani Elezit pjesëmarrës të kësaj lufte. Më pastaj, domethënë kështu vazhduam edhe në janar shkurt, sigurimi i armatimit, zgjerimi i rradhëve të UÇK-s në Hanit Elezit, me 26 shkurt njësitet e ushtarako-policore tentuan ta fusin në rrethim, domethënë njësitin e UÇK-s, puset e Nikës, dhe filloi sulmi i parë, apo ne njohemi si krisma e pushkës parë në Hanit Elezit, ku asaj kohë ishte Rufki Suma, komandant Hoxha, bashkë me bashkëluftarë të tjerë, tani dëshmorin Xhamsedin Suma dhe të tjerë, arritën që ta zbrapsin, domethënë ushtrinë e policinë serbe. Mi po kjo datë, që shënon si krisma e pushkës parë në Hanit Elezit, ishte fillimi i luftës armatose në këtë pjesë, derisa ushtria dhe policia serbe nuk arriti që të depërtojë në puset e Nikës, ne ishim të vetëdijshëm se do të ndërmerrte një aksion tjetër i gjerë në këtë pjesë dhe fillun përgatitjet. Dhe nga ajo ditë haptazi, domethënë dolin në shesh ushtria shqiptare e Kosovës në Hanit Elezit, me të madhe filloi të mobilizojë, domethënë popullata, numri ushtarëve nga ajo ditë që në fakt nuk ishin më shumë se 12 ushtarë, domethënë te krisma e pushkës parë, me dhjetra që arriti deri me qindra të kemi ushtarë. Mirë po sulmi i organizuar i ushtrisë dhe policisë serbe ndodhe në ofenzivën e 2 dhe 3 marsit, ku sipas mediave ndërkombëtare që raportojnë nga zonat e luftës, thuhet që kanë marrë pjesë më tepër se 7.000 apo 8.000 forca serbe në këtë ofenzivë, ndërsa në anën tonë, domethënë UÇK-s nuk ishin më shumë se 70 ushtarë,
dhe atë kryesisht dikon rreth 50 ushtarë të armatuar se mbarën pleta, 1 apo 2 mortaja sa mbaj mend me 2-3 predha, nuk kem pas më tepër. Kretë kjo ofenziv, në kupton 2-3 marsit përfundoi me 2 të vrarë, në kupton 2 dëshmorë Gjimsin Sumba Nuri Bushi, 3 apo 4 ushtarë plagosur, dhe nuk ishim humbje tjera, ndërsa nga radhë okupatorët me siguri se ka pas humbje më të mëdha për shkak se ato kanë qenë edhe numër shumë më të madh, por fatmirësisht nuk arritën që të deportojnë dhe të marrin pozicionet e UÇK-s. Nga e kohë, do të thonë nga janat, erdhën edhe ushtarë të tjerë që i kishin për stërvitje në Shqipëri dhe erdhën për forcime, kështu që nga 2 dhe 3 marsi filloi zgjerimi i rradhëve të UÇK-s deri në fund të luftës, kështu që lirish mund të themi që kemi pas më tepër se 400 ushtarë. Në Hanit Elezit tu e llogarit edhe puset e Nikës, por edhe njësi tjetër i UÇK-s veproi në pjesën tjetër të Hanit Elezit, pjesën lindore, në udhëheqjen e Sumës, komandant Hoxha. Kështu që kishim 2 pozicione, 2 pika të UÇK-s, po me shtimin e rradhëve të UÇK-s dhe sukseset një pas njëshme që i kishim, shtabi përgjithshëm i Ushtrisë Shqiptare të Kosovës mori vendim për formimin e brigadës 164 në kuadër zonës operative të Nerodimës, nga se deri në atë kohë vepronin ose ishte strukturuar zona operative, nën zonë operative Nerodimës, ishte brigada 162 Agim Bajrami, po me vendimin e shtabit përgjithshëm u formuat brigada 164, e cila mori emrin e dëshmorit nga For Loko. Pra, të Hanit Elezit në përfundim të luftës ka pasën lesh themi se edhe pse te ne kanë qenë rreth 400 ushtarë në 2 pjesë, më tepër se 100 ushtarë kemi pas në fronte tjera të luftës. Në të nga të gjitha frontet e luftës kemi pas ushtarë nga Hanit Elezit, por ajo që është për të veçuar dhe për të dalluar është fshati Blac, ku siç dihet fshati Blac, të gjitha shtëpitë e fshatit Blac lesh mund të themi se kanë qenë kazerma ushtarake apo depo armatimi, ku furnizoi jo vetëm Hanit Elezit, por gjitha njësitë të UÇK-s të Kosovës nga kjo pjesë. Madje kemi pas edhe vijën tjetër, furnizimin nga Radusha, që asaj kohë ka qenë komandant mësuesi Rafiz Aliti, njeriu kyç i asaj kohë, ndërsa njeriu kryesor i logjistikës në këtë pjesë pos Bllacës, që ishte në Zerbardi, ishte edhe Daja Habit Loko, që ka qenë i caktuar si përgjegjësi kryesor i logjistikës, i cili zakonisht merret me mjetet financiare që vijnë nga bota e jashtme, ku kryesisht Hanit Elezit ka pas të themeluar një fondacion apo një fond për Hanit Elezit, kryesisht për Hanit Elezit, dhe nga krizma e pushës parë deri në përfundim të luftës ne nuk kemi pas krizë apo nuk kemi pas asnjëherë mungesë të mjeteve, si mjete financiare, por edhe mjete tjera luftarake. Kështu që në këtë formë ne kemi qëndruar deri me 11 qershor të vitit 99, kur edhe fillun, do të thonë tërheqja e forcave serbe. Fillimisht siç dihet në Kosovë ka filluar nga Hanit Elezit, në orët e pasdites vetëm ushtarët të UÇK-s, 11 qershor kanë qenë në Hanit Elezit, kur asaj kohe kanë hasë në ushtrinë apo themi në policinë serbe, por edhe në struktura tjera civile të cilët kishin ardhur me makineri të rëndë për të plaçkitur makinerinë në rënd të fabrikës Sharcem, po nga gjuajtje, nga armatimi të ushtarëve të UÇK-s, ato janë të rrjedhë. Do të thonë faktikisht nuk kanë lejuar që të plaçkiten makineria e fabrikës Cimentos. Që me 12 qershor, siç dihet, kishim edhe hyrjen e forcave të NATO-s nga ora para orës 5 mëngjesit, hyrje fillimisht aviacion të helikopterëve Apache dhe të tjera këtu në Hanit Elezit. Ne kur ka një forcat të NATO jemi taku, do të thonë ishim ndër të parët që i kemi dëshuar me se ardhi jemi takuar, edhe pse siç dihet në atë kohë kishte qenë një marrëveshje mes UÇK-s dhe forcave të NATO-s që ushtarët e UÇK-s të çndrojnë qytetet pa armatosur, ne nuk i kemi pas fillimisht atë informat, kemi qenë që të gjithë të armatosur. Fillimisht kemi pas një kërkesë nga forcat e NATO-s që të çarmatosemi, pa arritëm një marrëveshje që të mos çarmatosemi, u pajtuam edhe ata që të rriqme të shkojmë në përbazën tonë të UÇK-s, mandej qëndrojmë ashtu siç ishte marrëveshja mes UÇK-s edhe KFOR-it. Kemi pas një bashkëpunim jashtëzakonisht mirë me forcat e NATO-s nga dita e parë 12 qershor deri, do të thonë, me sa kam qenë përveç UÇK-s në menjar kemi themeluar dhe ishte transformimi i UÇK-s në TMK, kështu që në këtë formë kemi vazhduar. Po kthehemi
Sërish tek periudha e luftës, në atë ku ju keni qenë komandant i kësaj ane, cilat kanë qenë edhe disa betejë tjera që janë zhvilluar në këto anë, cila ka qenë bilanci i luftëtarëve të rënë fushë betejës dhe i forcave pushtuese? Po, unë përmenda që për një vit, nga qeshori vitit 98-99 e kem qëndruar në puset e Nikës, kem pasur 2 ushtarë të vrarë në puset e Nikës. Gjithsej në luftën e ushtrisë shqiptare të Kosovës, Elezit kishte 8 dëshmorë, 8 të vrarë. Kishim të vrarë në Pashtrik, në Koshare, në Kaçanik. Gjithashtu ju bë atentat babi Dielli, gafor dhe drejton lokut me 21 shkurt të vitit 99. Kem pas ushtarin më i ri të Hanit Elezit që ra në duar të forca pas ofenzivës, 23 martë dhe u arrestu, u ekzekutu. Në masakrën e Dubravës. Pra gjithsej kishim 8 dëshmorë të UÇK-s, kem pasur në disa dhjetra temi të plagosur, po më shumë plagos kem pasur në fronte tjera, në zona tjera të luftës, se sa në Hanit. Në Hanit kem pasur 3 apo 4 gjithsej plagosur. Ka pasur edhe martir komuna, ka martir komuna Hanit Elezit. Gjithsej, do të thonë, tani kemi 15 martir nëse llogarisim nga vitet 90 deri në vitin 99 apo llogarisim edhe luftën e Maqedonisë, për shkak se pas luftës Kosovës, siç dihet, ishte edhe lufta e Preshevës, UÇK-s ishte lufta e ushtrisë shqiptare kombëtare, ku ne kemi edhe 5 dëshmorë që kanë rënë në luftën e ushtrisë shqiptare kombëtare në Maqedoni, madje kemi edhe sulmet apo granatimin e Krivenikut nga forcat serbe, do të thonë luftën e vitit 2001, ku pos dëshmorë kishim edhe civil, do të thonë të vrarë dhe gazetari anglez Kerem Lafton. Ndërsa nga vitet 90 e këndej, sidomos periudha e luftës kem pasur civil të cilët janë vrarë, sidomos në Kaçanik, që kanë qëndruar, do të thonë Kaçanik dhe masakra e Lagjës së Re dhe Rakocit, ku kem pasur mbi 100 qytetarë të vrarë, ka dhe civil nga Hanit Elezit që kanë qenë atje. Madje kem pasur qytetarë që kanë rënë mina, si gjatë kohës luftës, por edhe pas lufte. Dhe gjithsej kemi nga vitet 90 e këndej, do të thonë kemi edhe 15 martira apo viktima civile të luftës. Ju dhe luftëtarët tuaj keni qenë të parët që keni zbrit këtu në qytetin e Hanit Elezit. Si ju kujtohet, si ka qenë qyteza? Realisht ka qenë mjerim, nuk e pa çka, do të thonë çka të shifsh. Gjithçka ka qenë e shkatëruar, gjitha shtëpitë kanë qenë të plaçkitura. Përveç forcave serbe, domin më të madh këtu e kanë bërë dhe romt, komuniteti rom që asaj kohë kanë qenë bashkëpunëtor dhe kanë marrë pjesë bashkë me serbt në sulmet kundër shqiptarëve. Ka pas shtëpi të djegura, do të thonë edhe pse ne si ushtarë të UÇK-s me 12 qershor, me njerë jemi vendosur, do të thonë këtë objekt ku jemi tani, kjo objekt ka qenë në administratë e fabrikës Çementos. Gjithashtu shtabi fillimisht u vendos në shkollën fillore, në Hanit Elezit, dhe ushtarët e UÇK-s kanë pas për obligim që të kontrollojnë, të gjitha shtëpi që mos ka të minume, mos ka mina në për shtëpi. Ne fillimisht që me 12 qershor pa të mbon një njoftim apo një ftesë për qytetarët e Hanit Elezit që qëndronin në Maqedoni, kryesisht në Shkup dhe vende tjera, që të mos vinë minjerë në për shtëpitë e tyre pa u bën një kontroll apo një verifikim nga ana ushtarëve të UÇK-s, për shkak se dyshoj se zona ishte e minuar dhe mund të ketë të vendosura mina në për shtëpitë e shqiptarëve. Mirë po edhe kur vinin qytetarët, përkundër njoftimit ftesës tonë ishte pamundur që të ndalin qytetarët. Qytetarët ishin të interesuar që të vinë dhe të kthejnë qoftë edhe në oborret e shtëpive që ndrojnë, vetëm të kthejnë shtëpitë e tyre. Mirë po, lirisht themi se gati 100% e qytetarëve kur vinin mas pari u drejtonin në shtabit të UÇK-s, njoftonin se dëshojnë të shkojnë në shtëpinë e vet, shkonin disa ushtarë të UÇK-s, e kontrollonin eventualisht mos ka ndonjë minë diçka, dhe në këtë formë pa të filluar vendosja e qytetarëve. Ma vonë u vendosën rojet e ushtarëve nëpër fabrikat e Hanit Elezit, ku vlen përmendet që në ngushtin e vitit 99, derisa shumica e qytetarëve ende nuk janë kthyer nëpër shtëpitë e tyre në Kosovë, Hanit Elezit vetëm ka filluar prodhoj fabrika e Çementos, do të thonë që nga ngushti i vitit 99, që në fakt e kemi edhe sot. Mi po në këtë kohë do të thotë ne me një qershor, pos që
i vendosëm ushtarët në për fabrika, morëm kontrolin gjithka, ishin forcat e NATO-s, bashkëpunimi me NATO-n ishte i vazhdueshëm. Me njëri kemi pas ushtarët e tonë që kanë ditë përdorën edhe automjete, autocisterna, do të kanë bërë pastrimin e rrugëve me cisterna, dhe me një farë mënyrë filloi një jetë normale. U angazhuam në atë ushqimin që e kishim, për shembull furra me njëherë u hap në Elezit, ne dërguam mielin që e kishim dhe pajisje tjera të furra, në mënyrë që të qytetarët që ktheheshin të furnizohen pa pagesë, thonë në furrën e Hanit të me një farë mënyrë nga qershori i vitit 99 me njëherë filloi një jetë krejt tjetër në Elezit. Mi po siç ditë administrata e Hanit të Lehtë asaj kohë ka qenë pjesë përbërëse e komunës Katçaniku deri në vitin 2005, kur u themelu fillimisht pilotnjësi komunale, ma vonë vitin 2008 si komunë me kompetencat plota. Ma vonë ishte periudha tjetër e formimit të TMK-s apo teme transformimit të UÇK-s në TMK. Kryetar, ju hani Elezit në kohën e pushtimit Jugoslav Serb mbante emrin e shqiptar vrasësit generalit Janković, i cili me ushtrinë e tij vrasëtare, siç dihet në vitet 1912-13, kishte masakruar banorët shqiptar të fshatrave të kësaj ane deri në Kumanov. Edhe pas luftës kishte pretendime që të rikthejë emri i Jankovićit, por ju patët këmbgulur. Si e keni arritur këtë? Po, fatkeqësisht, derisa të gjithë shqiptarët apo popullata e Kosovës ka menduar që mas lufte nuk do të lejojë jo vetëm përdorimi i emërtimeve serbe, por nuk do të lejohet as kthimi i kriminalëve në vendet ku i kanë bërë krimin. Fatkeqësisht ndodhi e kundërta, i lesh mund të themi ndoshta edhe me ndihmën e mikut dhe të tjerëve që nuk morën mosa, por në fakt edhe i favorizuan dhe i privilegjuan ata qytetarë që kanë bërë krime, ku sot asaj dite që 20 vite ende nuk e morën dënimin e merituar. Është shumë e vërtetë që Hani Elezit në mënyrë të dhunshme, do të thonë pa dashëm, pa pëlqimin e shqiptarëve të asaj kohe, pat emërtu Hani Elezit me emrin e kriminalit Božidar Janković, që quhet general Janković. Božidar Janković ka qenë general i armatës tretë serbe, që në vitet 1912 ka bërë krime jo vetëm këtë pjesë, por ka bërë krime edhe në pjesë tjera të Kosovës, në Prizren gjithka. Mi po pas rikonstruimit e Kurudhës, në të thonë vitet 12-13, general Janković ka udhëtuar me trenin e parë, që asaj kohë nga Shkupi për Mitrovica, dhe kanë emërtuar këtë vend me emrin e kriminalit pikërisht për krimet që i ka bërë, që ata asaj kohë kanë llogaritën që po e emërtojnë një qytet me emrin e një kriminalit për shkak se ata kanë llogaritë si njeri, si hero që ka bërë krimin këtë pjesë. Ku sot asaj dite ne kemi edhe për gjatë rrugëve dhe gjithka kemi kufomat e atij kriminali. Dhe UNMIK-u, siç dihet, në thonë ka zyrtarizuar, në thonë ka njoftë emërtimet e ish pushtuesit serb. Mi po ne nuk kemi pajtu kudo që kemi pa, jo vetëm ne si UÇK apo si TMK që kemi qenë, po kudo që qytetarët e Hanit kanë pa emërtime generali që i kanë shkatruar, i kanë largu. Mi po nuk ishte për habi pse UNMIK-u toleroj, ishte për habi nga institucionet e tona, si të qeverisë përkohshme, si të asaj mas, pse nuk reagonin dhe u pajtuan me ata që ne ta marrim atë emër. Mbili që ka qenë me keqa çdo dokument që ka ardhur nga qeveria përkohshme, edhe nga qeveriet pas kohës qeverisë përkohshme, deri në vitin 2012, zyrtarisht e kanë përdorur emërtimin general Janković, sa që na ka detyruar neve që vazhdimisht t'i kthejmë mbrapa, të mos i pranojmë apo të damtojmë gjithçka që shkruhet me emrin general Janković. Llogaritë OSB-ja dhe të gjithë të tjerë në një farë mënyrë u pajtonin nga ana jonë që nuk është emër i mirë, nuk duhet përdorur, por megjithatë është ligj dhe nuk na kanë bërë ndoshta ndonjë presion të madh. Mi po ne kur e pam që institucionet tona, po as UNMIK-u nuk po të ndërmerr atë gjë, u detyruam, do të thonë, fillimisht, asaj kohë edhe kur ishim komunë, gjithë ato partia apo shoqata që vepronin në Elezit, i bëjmë një reagim administratorit asaj kohë që ishte në Katçanik, të UNMIK-ut, që ta largoj emërtimin, i patëm bërë presion policisë UNMIK-ut në kufe, që të mos e përdorin, përndryshe nëse e përdorin vulën, ne do t'i bllokojmë kufit, saqë vendosëm i bloku kufit derisa ato të rrotshën. Tonë UNMIK-u pa të largu vulën general Janković nga përdorimi,
për disa vite, po themi ndoshta deri gati në momentin kur është larguar dhe me leq, më vonë, pasi që u themelu Hanit si komunë me kompetenca të plota, kuvendi komunal një zëri, domethënë unanim pas një vot kundër është deklaruar që Hanit të ndërrohet emri, i kemi bërë kërkesë institucioneve tona, domethënë si vendore atyre ndërkombëtare, që të ndryshohet ai emër dhe fatmirësisht në vitin 2012 me ligj, domethënë kur janë bërë dhe ndërrimi i disa ligje pas përfundimit të mbikëqyrjes së pavarësisë Kosovës, po më duhet kanë qenë më tepër se 30 ligje që në paku janë miratuar, është miratuar dhe ligje për përdorimin e toponomisë dhe është hjek, domethënë emri përgjithmonë General Janković, dhe tani përdoret vetëm hani Elezit, apo në gjuhën serbe dhe në gjuhë tjera mund përdoret edhe si Elezit. Përndryshe ky emërtim do nga viti 2012 zyrtarisht nuk ekziston. Ka qenë këmbgulja juaj sigurisht për të arritur deri ky. Po ka qenë këmbgulja për shkak se ne ju kemi kërcënuar edhe institucione vendore edhe ndërkombëtare që nëse eventualisht nuk hiqet ky emërtim, të gjithë qytetarët do t'i bllokojnë pikat kufitare dhe do të shprehin revoltë, domethënë nuk do të pranojnë asnjë institucion nëse nuk ndryshohet me ligj. Dhe ka qenë këmbgulësia e të gjithëve, nuk po them tash vetëm imi, apo e të gjithëve qytetarëve që të mos lejohet domethënë përdorimi i këtij emri. Ju jeni ndër kryetarët e pakt komunave në Kosovë për postin e kryetarit që keni fituar me votë popullore dhe jo me emrim partijak. Si ja keni arritur në konkurrencë me këta mujshartë partive politike? Madje është thënë se jeni bërë shembull edhe në Ballkan si një qytetar i kësaj komune i sfidoi të gjitha partitë dhe koalicionet në zgjedhjet lokale. Them drejtën në momentin kur për disa mandate, jo vetëm. Kur Hanit Elezit është bërë komunë fillimisht në 2005, pastaj në 2008 në komunë me kompetenca të plota, unë jam ftu nga institucionet e atërshme apo nga partitë politike të Hanit Elezit, që të kaloj nga trupat mbrojtëse të Kosovës dhe të jem kryetari i parë edhe pas zgjedhje, për shkak se domethënë kur është themeluar pilotnjësia janë marrë përballë zgjedhjet e paraprakë, domethënë që janë mbajtur në lokale, në Hanit. Mirë po, unë s'kum thënë që do të mbetim TMK, përderisa ka kazerë ushtarake dhe do të ketë TMK, këtu asnjëherë nuk do ta lëshoj, domethënë TMK, dhe nuk jam interesuar që të kaloj në komunë. Mirë po, pas shpërbërjes TMK, pas shorjes TMK-s në vitin 2009, gjithashtu ishte kërkesë, domethënë e qytetarëve, e subjekteve që unë të jem, domethënë kandidat për kryetar. Në një farë mënyrë tu bazuar në ata që kemë punuar në interesin e qytetarëve edhe para lufte, edhe gjatë lufte, edhe pas lufte, pa anime politike, pranova ofertën e qytetarëve të gjithë të tjerëve që të kandidoj, domethënë për kryetar. Mirë po të kandidoj si kandidat i pavarur, edhe përkundër ofertat që kam pas nga gjitha subjektet politike, nuk kam pranuar që të jem pjesë e asnjë subjekti politik. Mirë po në atë kohë shumica kundërshtonin me atë që është e pamundur një kandidat i pavarur të del. Domethënë dhe të sfidoj partitë politike, megjithatë kam thënë derisa qytetarët më kërkojnë, nuk kam nevojë të bëjmë edhe fushat, ata po e bëjnë kërkesën vet. Nuk jemi tu i kërkuar ne që të jemi, domethënë me çdo kusht të udhëheqmi vendin, po ishte kërkesë e qytetarëve. Tash shoh pyeta si fitu pa fushat ose pa bën ndonjë premtim, ka qenë kryesisht se qytetarët e kanë vlerësuar punën, domethënë punën time dhe të shokëve tjerë, për shkak se asnjë punë as para lufte, as gjatë luftës, as pas luftës nuk kemi mujt me bë vet, pa ndihmën e të tjerë, pa ndihmën e shokëve, por gjithçka që kemi punuar bashkërisht, kemi punuar si një trup, si një organizat, kështu kemi vepruar edhe në luftë, kështu kemi vepruar edhe në kohën e TMK-s, domethënë thejmë dhe se të TMK-ja nuk është shikuar vetëm si trup mbrojtës e Kosovës, siç ka qenë struktura organizative nivel të përgjithshëm, po TMK-ja lirisht themi se në Hanit Elezit është shikuar si pushtet. Domethënë gjithçka që ka pasur në kohën e TMK-s i ka kryer ushtarët e TMK-s, bashkërisht të gjithë, nuk kemë pas orar, domethënë tani nuk ka përfunduar orari në ora 4, po nëse kemi pas punë qoftë shtrime të rrugës me kubza betone, rregullime kanalizimeve, rrethoje të shkollave, pastrime të borë, gjithçka është bërë me ushtarët e TMK-s 24 orë pavarësisht orarit të rregullt punës. Dhe kështu se qytetarët e kanë vlerësuar, domethënë punën time dhe të shokëve tjerë
do të thonë të ushtarëve dhe kam vendosur që të jem, do të thonë kryetar i Hanit Elezit. Jam pranuar, do të thonë mandatin e parë. Do të kuptohet, mandati i parë ka qenë një vlerësim i punës paraprake të MKZ të tjerë. Madje mandatet tjera kanë qenë vlerësim i punës së komunës. Edhe mandatin e dytë, do të thonë ne nuk i kemi premtuar. Bile kam qenë thari asaj që të mos marrim pjesë as në debate televizive, me arsyetëm se ne jemi kandidat Hanit Elezit, nuk jemi kandidat për kryetar Kosovë, dhe të qytetarët në Hanit Elezit na njohin të gjithëve, nuk ka nevojë edhe sot, po të pyetesha, nuk isha lejuar që të kemi ose nuk isha dashur që të kemi, do të thonë fushata, për shkak të gjithë na njohin, të gjithë e dinë. Nuk ka nevojë me bë premtime. Unë gjithmonë kam thënë që do t'i realizojmë gjitha ato kërkesa që janë të qytetarëve, po që kanë mundësi të realizohen. Sepse ndoshta kërkesat e qytetarëve mund të jetë ta kemi një projekt që kushton 20 milion, 30 milion euro, po është e pamundur, nuk mund të themi që do ta realizojmë një projekt 30 milion kur si ke. Ne mund t'i premtojmë qytetarëve tamam shembull konkret, nëse tani kemi për vitin 2020 i kemi 1 milion euro investime kapitale, ne mund t'i premtojmë qytetarëve për 1 milion euro. Çka do që nxjerrë më tepër është pozitive. Për 2 mandatet e kaluara, do të thonë psikologikë tash i këtë mandat, ne ndoshta investime kapitale kemi pa dikon 4 se 5 milion euro, mirë po kemi realizuar mbi 13 milion euro. Do thotë kemi realizuar 2-3 fish më tepër sa që kemi pas buxhet. Krejt kjo është bën në saudat asaj që kemi pas një përkrahje edhe nga faktori vendor, do të thonë edhe nga gjitha ministritë ose nga gjitha qeveritë që kanë qenë në Kosovë, por edhe nga faktori ndërkombëtar. Kemi pas shumë donatorë, kemi pas shumë organizata tjera që kanë ndihmuar vazhdimisht Hanin Elezit dhe shumë projekte janë realizuar përmes donatorëve të ndryshëm që kemi pas. Si ndihet një kryetar komune që merr besimin e qytetarëve pa bërë propagandë, pa retorikë politike, pa fushat të kushtueshme, pa reklam, vetëm me punë, angazhim dhe aktivitet? Unë mendoj që na duhet ta konsiderojmë pozitën e kryetarit jo si privilegj, po është sakrificë ose ne mund të themi lirisht se ne jemi shërbëtor të popullit. Nëse i thuhet dikujt shërbëtor, më njëherë e kapin ata sikurse me të vërtetë jemi shërbëtor në aspektin tjetër që konsiderohet një punëtor kur kryen shërbime, do të thonë të ndonjë pronar, paralelisht ne jemi shërbëtor. Nëse dëm ta marrim me kuptimin real fjalës kryetar, kryetari duhet të jetë në shërbim të qytetarëve jo vetëm ditët kur janë fushata zgjedhore, po të jetë në shërbim prej momentit që zgjedhet. Kryetari nuk duhet të shikojë interesat vetëm një grupacioni, vetëm një klanit vet, tamam shem një grupi të ngushtë, por interesat e të gjithë qytetarëve. Është shumë kushte që ta udhësh një komunë të vogël është lehtë, por ta mbledhësh që është shumë më vështirë se sa një komunë të madhe, për shkak se në komuna të vogla edhe kërkesat janë jashtëzakonisht tepërta. Tamam shembull te kryetari në komunë të vogël qytetari vjen edhe për probleme të veta personale që i ka. Bile nëse brenda ditës i kemi 20 apo 30 qytetar, lirisht mund të themi që 90% i qytetarëve që kanë ardhur me kërkuar ndihmën e qytetarit është për probleme të veta personale, mos flasim domethënë për kërkesa individuale që në komuna të jashtë nuk mund të parashtrojnë, por edhe për ngatërresa personale, për ngatërresa fqinësore, për probleme të ndryshme, për konflikte ndryshme, për gjithçka që ndodhet domethënë drejtohen kryetarit. Do thonë te kryetari në Hanit Elezit nuk vjen një lagj ose një fshat kur nuk ka ujë. Po edhe një qytetar nëse i nalet ujë ka një problem të kryetarin, ndoshta para se me thirrë drejtorin e shërbimeve publike. Do thonë ne vetë kemi pranuar, do thonë nuk i kemi ndaluar. Dhe zakonisht qytetarët në Hanit Elezit nëse dëshirojnë që të vinë dhe pyesin në telefon se kur je i lirë, kur mund të takojmë, ne gjithmonë i them që nga ora 6 mëngjes deri në ora 8 është koha më e lirë kur mund të na takojnë dhe mund të na gjejnë të lirë. Përndryshe mas orës 8, nëse kryetari është në zyre, nuk ka nevojë të ketë paralajmërim, nuk ka nevojë të ketë caktim të agjendës, por i takojmë, thonë pavarësisht të agjendës, nëse jemi të lirë, kuptohet. Se mundet me ndodhë një qytetar ndoshta ka 2-3 herë ka kërkuar dhe jemi të zonë me takime, është e pamundur me thonën që tash i po ndërprej takimin me një zyrtar ose me një mysafir, po deri ta takojmë. Po megjithatë kur dëshirojnë qytetarët, nuk ka orar pune, jemi në shërbim qytetarëve jo vetëm 8 orë, se tash unë nganjëherë vjen edhe ndoshta para orës 6, mos flas me ora 7 nuk mundet me na zonën asnjëherë që të jemi në 7 ose të jemi në ora 8 në komunë, mandej mas orës 4,
prap nuk shikohet orari, nëse kemi punë në shumicë raste vizit projekteve që realizohen dalë mas orës 4, 5, 6 mbrëmje, çtuneve, dielleve, domethënë çfarë do orari, jo vetëm në orar të punës, po thjesht kemi 24 orë me të vërtetë në shërbim për shkak se ne jemi mësuar gjithmonë të thonë se sidomos në fushata dera e kryetarit është hapur për 24 orë, ndërsa nëse shkon tash e kërkon me në oraret punës, kryetari nuk është aty, është izant. E për këtë arsye shpesh kam edhe vërejtjet e qytetarëve, pse i pranon, shembull mas orës 4, pse i pranon çtunë dielle. Mirë po unë arsyetoj në atë që duhet i pranojmë për shkak se ndoshta qytetari ka ardhur në orar të punës dhe kryetari nuk ka pas kohë me taku, për këtë arsye ne jemi në shërbim edhe çtunën, edhe diellën, edhe mas orës 4. Kështu që kemi obligim të thonë të ti përgjigjemi me kërkesat qytetarëve para se sa kemi mundësi. Domethënë për këtë arsye nuk është natyrën time ti premtoj, për shkak se e dim se çka do të premton nuk ka mundësi të realizohet, por mund të realizohet vetëm ajo që janë mundësitë financiare ose ke buxhetin, domethënë të miratuar. Po thash një herë që jo vetëm ato që kemi pas kërkesa, jo vetëm ato që kemi pas planifikime, po kemi realizuar shumë më tepër se sa që kemi menduar që do të realizohet. Nëse llogarisim infrastrukturën, jo siç e dini Hanit Elezit para se të bëhet komunë, nuk i ka pas shtruar me asfalt as qendrën e qytetit ku tani jemi. Do të thonë nuk diskutohet për ndriçim, nuk diskutohet për rrugë lokale. Një po sot Hanit Elezit ka të gjitha rrugët e fshata shtruar me asfalt, ka gati të kryme, mund të ketë përjashtimisht ndonjë lagje në ndonjë fshat që ende nuk është përfunduar, që jemi në vazhdimsi të përfundimit të rrugicave me kubza betoni. Ndriçimi publik është në gjitha fshatrave, tani këtë vit jemi të punuar, do të thotë në ato lagje eventualisht ku kanë mbetën pa ndriçim, kemi të vendosur kamerat e sigurisë në të gjithë qendrën urbane, por në fshatrat e Hanit Elezit, gjendje në arsim, gati kemi gjitha shkollat e reja, bili detyrohemi ndoshta të mbyllim shkollat, kemi shkollën e re, por nuk ka nxënësa. Kemi domethënë këtë situatë tani jemi të gjitha shkollat, post shkollës fillore i Lasfaqe në Hanit Elezit që punon me ndërrime, në gjitha shkollat tjera, edhe në Paldenicë, edhe në Garancë, punon vetëm në ndërrimin e parë, ka dhomat mjaftueshme, gjitha dhomat mësimore janë pajisura me projektor. Çdo mësimdhënës është i pajisur me laptop personal, tani kemi bërë ndërrimin e laptopëve, thonë çdo 4 vite. Keni qendër kryetarët e parë të komunave që keni pajis mësimdhënësit me laptop, duket. Këtë kemi bërë fillimisht, do të thotë kemi pas ndihmën e USAID-it asaj kohe, kemi pasur projektin klasa shekullit 21 që fillimisht janë trajnu arsimtarët e Hanit Elezit, më pastaj kemi pasur donacion për blerje të laptopëve, më vonë edhe me mjetet e komunës, kështu që kemi pajis gjithë. Madje kemi telefoninë, domethënë që tani me telefoninë vala në rreth, domethënë gjithë punëtorët e sektorit publik dhe familjarët e tyre që janë pa pagesë. Projektet tani kohën e fundit kemi realizuar, kemi ndërtuar sallën e sporteve në mendimin e Komisionit Evropian te shkolla fillore Lasfaqe. Këtë vit, domethënë ka filluar ndërtimi i sallës sporteve edhe në fshatin Paldenicë te shkolla Kështjella Editorisë, vitin tjetër planifikohet ndërtohet edhe salla e sporteve në shkollën Veli Ballazhi, fshatin Garancë. Është ndërtuar, ose themi është rindërtuar stadioni i futbollit që dëmtuar nga ana e ministrisë gjatë realizimit të projektit të azbestit, largimit të azbestit. Tani këtë vit ka filluar punimin edhe një fushë tjetër sportive për futboll të vogël në afërsi shkollës mesme Dardania. Është rënu dhe ka filluar punë ndërtimi i shtëpisë kulturës, domethënë tani veç jemi në fazën e ndërtimit shtëpisë kulturës në Hanit Elezit. Jemi në bisedim edhe me Ministrinë e Mjedisit për trajtimin apo rregullimin e shtratit Lumit Lepens. Një farë edhe disa projekte të vogla që kanë mbetur, mendojmë që në të ardhmen mendimin e donatorëve vendor, eventualisht donatorëve ndërkombëtar, të realizojmë edhe ato pak projekte që kanë mbetur për shkak se kemi në planin tonë ndërtohet edhe një hallë sportive, domethënë për qytetar, edhe eventualisht ndonjë projekt, domethënë që mund të lind si kërkesë e qytetarëve. Janë në planet tona që të bëjmë edhe lidhjen e fshatit, tash jemi të punuar që lidhjen e fshatit me fshat. Kemi bërë hapjen e rrugëve edhe në zonat malore, domethënë ku nuk kemi asnjë shtëpi, po thjesht të kriju kushtet qytetarëve që të kthehen nëpër vendbanimet e më pashme dhe të
thjesht t'i punojnë edhe tokat për shkak se lesh mund themi që mbi 90% e tokës është braktisë dhe nuk punohet. Ne mundohemi që me i kriju kushte me u kthy me i punu. Për çdo vit kemi pasur donator dhe organizata tjera që kemi bashkëfinancu projekte të ndryshme, domethënë në hapjen e bizneseve të reja të vogla. Domethënë çdo vit, si me Caritasën e Luksemburgut, tani kemi organizatën Help, bashkëpunim me USAID-in dhe organizata tjera, domethënë që ndihmojmë qytetarëve të hanë hapjen e bizneseve të reja. Kemi pasur bashkëpunim me shoqatën Nana Teresë edhe në hapjen e bizneseve të reja. Gjithashtu kemi një organizatë LAB, Laboratori për Aktivitete Biznesore, që është kriju përmes fabrikës Shartsem dhe financohet kryesisht nga Shartsem dhe kohë pas kohë është ndihmuar edhe ose është kyç në bashkëfinancim edhe USAID amerikan, ku për çdo vit qytetarët përfitojnë të paktën 100.000 euro më tepër në agrobiznes. Sidomos në serra, lopë qumshtore, në kultivimin e drezës, mjedrës e të tjera. A është vështirë të merrni donacione nga ndërkombëtarët apo vetëm do të keni projektet? Tash te kohën e fundit fatkeqësisht shembull kur unë kam marrë kryetar komune vetëm donacionet ndërkombëtare kanë filluar të pakohen. Do të thonë nuk kemi arritur që ne ti përfitojmë donacionet siç kanë qenë donacionet më njëherë pas lufte. Kur ditë pas lufte ka pasur miliona, apo themi ndoshta miliarda të donatorëve ndërkombëtar, po në kohën e fundit nuk janë ato shumë të mëdha, por megjithatë kur kemi pas projekte dhe kemi bërë kërkesa në shumicë të rasteve, domethënë kemi përfituar nga donatorët ndërkombëtar. Fillimisht kemi pasur nga Llogosi Zvicran, domethënë si donator të rregullt kemi pasur nga viti 2010 e këndej, domethënë demosi tash është në atë kohë ka qenë Llogosi, tani është demosi Zvicran, organizata International. Mandej kemi pasur edhe Caritasën e Luksemburgut, kemi pasur USAID-in, Komisionin Evropian, UN Habitat dhe shumë organizata tjera që kanë ndihmuar. Kryetar, sa ka bërë komuna juaj për dëshmorët, martirët, veteranët, invalidët, përgjithsisht për shtresën e varfër të popullatës? Sa i përket kategorive të luftës, ne mundu që ndihmojmë, sidomos në një kategori më e prekur, më ndjeshme e shoqërisë, të ndihmojmë atë kontribuojmë me sa kemi mundësi. Ne edhe para se të jemi, domethënë kryetar komune, më njëherë pas lufte, kemi rregulluar kompleksin e varrezave dëshmorëve, do të thotë nga viti 2003 vetëm ka qenë e përfunduar çështja e kompleksit të varrezave dëshmorëve Hanit Elezit, ku aso kohë që përur nga kryeministri tani ndjer Bajram Rexhepi dhe kryetari i kuvendit ka qenë Jakub Krasniqi. Kemi kuptohet nga viti 99, 29 ngushti vitit 99 kemi rivarruar të gjithë dëshmorët që kanë qenë varrosur në përfrontit luftës aty ku kanë ra. Më pastaj kemi pasur edhe luftën e Maqedonisë për mena merret, kemi bërë dhe gjithashtu varrosjen e dëshmorëve në atë pjesë. Familjet që kanë pas kushtet e vështira, jem kujdes që vazhdimisht t'i ndihmojmë. Familja e dëshmorit nga Forloku ka qenë në gjendje shumë të keqe, pa shtëpi, më njëherë pas lufte. Me ndihmën e qytetarëve, bizneseve të Hanit është ndërtuar shtëpia. Ma vonë është ndërtuar shtëpia dhe familjes Imrit Curri, familjes dëshmorit Imrit Curri. Tani së fundit edhe vllau dëshmorit Imrit Curri që është person i hendikepuar, domethënë i paralizuar lesh mund të themi. Janë ndërtuar domethënë shtëpia aty ku ka pas nevojë, janë ndërtuar shtëpia jo vetëm kategorive të luftës, por edhe raste tjera sociale. Lesh mund të themi që më tepër se 80 shtëpi humanitare janë ndërtuar, vetëm këtë vit kemi pas nga shoqata Jetimat e Ballkanit 5 shtëpi që janë ndërtuar. Mandej ne kemi vepruar vazhdimisht prej mas lufte, ne vizitojmë gjitha familjet dëshmore, sidomos nuk mund të flasim për festat fetare, ta moshem festën e Bajramit që ti vizitojmë familjet tona, farifisin tonë, pa i vizituar gjitha familjet e dëshmorëve. Kjo ka qenë nga viti 99, aso ku ishim me ushtarët, do të thonë TUÇK-s dhe TMK-s. Tani si komunë në bashkëpunim me ushtarët e FSK që janë pjesë e forcave të armatosura, bashkërisht do të thonë i vizitojmë varrezat, vizitojmë gjitha familjet, për gjitha familjet e dëshmore për çdo vit, nga një antar të familjes i dërgojmë bajt të Klokotit, do të thonë çka ka nevojë për baj. Në bashkëpunim me shoqatën e familjes dëshmorëve dhe shoqata tjera për çdo vit dërgohen pushime, domethënë në Bregdetin shqiptar.
qoftë ushtarë, qoftë familje dëshmore të tjerë. Me qenë se ne kemi pas edhe 5 familje dëshmore që kanë rënë luftën e 5 dëshmore që kanë rënë luftën e martësisë dhe kanë qenë pa trajtim, pa përkujdese, ne deri sa janë morë nën përkujdese apo janë trajtuar nga qeveria e Kosovës, ne kemi ndarë pensione nga 150 euro për familje që dëshmore që kanë rënë në Maqedoni. Kuptohet, kanë beneficione, kanë lehtësira në shkollim, subvencione, domethënë fëmijët dëshmorit merr pa kriter nëse ka nevojë për fakultet apo diçka tjetër. Një farë mënyre, çka do që nevojitet dhe ka nevojë për familje dëshmore, kemë qenë pranë tyre, i kemi ndihmuar, kemë pas raste ku kemi ndihmuar shembull, nëse familja dëshmore ka pa ndonjë rast mortor, domethënë vdekje, kemi ndihmuar edhe në ushqim edhe për kryen e shpenzimeve që kanë qenë gjatë atyre ditëve. Do thonë, çka do që ka pas mundësi dhe është kërkuar nga ana jonë për familjet dëshmore ka qenë diçka e veçantë. Me njerë pas luftë edhe në kohën kur ne s'kemi pas, thash komunë, për çdo familje dëshmore çka kanë pas persona të rritur, do thonë taf për punë, e kemi punësuar nga një, do thonë institucionet e Hanit Elezit, nga një shqitore, do thonë nga një lokale, kanë në afërsi pikës kufitare që është dhënë për familjet e dëshmore, megjithatë, do thonë thash, çka do që ka pas nevojë dhe kem pas mundësi, besoj që i kemi dalë në ndihmë, nuk i kemi lënë për në harrejs. Më duket se dhe ceremoninë martore tash e pagun komuna për gjithë. Po, do të thonë përpara ka qenë e dalluar kjo çështja për familje dëshmore, mi po ka vite të tëra që komuna hedh gjitha shpenzimet për gjithë qytetarët, do të thonë e Hanit Elezit rastet martore, gjithashtu me një vendim, do të thonë me propozim tim edhe të Kuvendit edhe për çdo lindje, do të thonë që ndodh në Hanit Elezit, ne i paguam nga 100 euro, do të thonë një ndihmë simbolike që të paktën me disa shpenzime të lehonave, do të thonë të familjeve. Dhe çka do që është kërkuar, do të thonë nga komuna që kemi pas mundësi, do të thonë është realizuar. Një falënderim i veçantë mund të jetë edhe për gjithë edhe këshilltarët komunal për shkak se kuptohet, edhe këtu kemi parti politike, këshilli komunal nuk është vetëm një subjekti, janë subjekte ndryshme, mi po gjithmonë kur është në pyetje interesi qytetarëve të Hanit Elezit, kur është interesi sidomos i kategorive të luftës të gjithë këshilltarë pa dallime politike, i miratojnë, do të thonë propozimet apo nëse japin ndonjë propozim, do të thonë vetë këshilltarët gjithmonë miratojnë në mënyrë unanime. Lirisht mund të themi që rrallë ndonjëherë mund të ndodhë ndonjë vendim mund të miratohet me shumicë të vota apo të kemi ndonjë krizë, do të thonë kuvend të marrë në vendime që janë në interesin e qytetarëve. Po në shumicë të raste vendimet janë unanime e sidomos kur kemi të bëjmë me çështje interesit përgjithshëm të Hanit Elezit. Ju lumt. Cili është niveli i papunësisë në komunën e Hanit Elezit? A ka shpresë për përmirësim të gjendjes sociale të kategorive me të ardhura më të ulta? Gjendja e papunësisë është si në krejt Kosovën, më herët ka qenë pozitive se Hanit Elezit ka pasur në fabrikat, ka qenë qendër industriale, kur dihet që para lufte në Hanit Elezit ka pas më tepër se 2000 punëtor, dhe po të kishte qenë ajo gjendje edhe pas lufte, do të thonë nuk kishte më pas ndonjë krizë, mi po problemi është se pas lufte kem pas privatizim një drejt, jo real nga ana e AKP-s. Tamam shembull çimentore, vetëm çimentore ka pas më tepër se 750 punëtor, tani ka më pak se 300 punëtor, do të thonë pas privatizimit. Edhe pse ndoshta nuk janë larguar në mënyrë krejtdhënshëm, do të thonë punëtorët përmes ofertave që i ka dhënë menaxhmenti për kalim pension të parakohshëm, pjesë e madhe do të thonë kanë kalu pensionet parakohshme për shkak të ofertave që i kanë ofruar dhe bile më shumë kanë kërkesa vetë ndoshta punëtorët se sa menaxhmenti. Tjetër ka qenë edhe fabrika e Kosova Plasti që pas luftës është ndruar si fabrikë familjare për shkak të numrit të vogël të punëtorëve, nuk i ka pas atë biznes, nuk ka pas atë shitje temi sikur që ka qenë para lufte. Mandej ka qenë Hanit Elezit fabrika e azbest cimentos, apo fabrika e Sallonitit që ka prodhuar materiale pllaka dhe gypa të azbestit, mirë për shkak se u vlerësuar që është kancerogjene, ajo fabrikë është mbyll dhe sot shfrytëzohet vetëm si terminal doganor. Ditë në atë kohë ka pa 350 punëtor, tani nuk besoj që ka më shumë se 30 punëtor
si ndërmarrje private që është ndërruar në terminal doganor. Mirë po kemi shumë kompani tjera, do të thonë që janë kompani private që punësojnë nga 10 deri në 70 punëtorë, ndoshta më tepër, që janë biznese lokale. Kryesisht një pjesë e madhe të tyre janë themeluar se janë krijuar pas lufte. Ka disa biznese tjera që kanë ekzistuar edhe para lufte. Kanë hapur domethënë biznese të vogla, përmena merret që përmes ndihmës, domethënë donatorëve të ndryshme, organizata të ndryshme, ku edhe komuna ka participuar, domethënë kemi pas hapje të bizneseve të reja. Mirë po nëse pyetmi se a janë, domethënë të mjaftueshme, sigurisht se nuk janë të mjaftueshme. Mirë po ne mundohemi që t'i kryejmë kushte, domethënë që ata të fillojnë edhe vetë, domethënë qytetarët duhet të hulumtojnë, domethënë duhet gjejnë edhe donator, duhet edhe vetë, për shkak se tash e kemi një problem tjetër, një pjesë e madhe e rinisë, gjithë mend i kanë vetëm si dalin jashtë. Ne dim që pjesa më e madhe që dalin jashtë dalin për kushte, domethënë kushte më të mira. Ndoshta më pak qëndron ajo që themi janë të dalë për bugoj, për shkak se edhe këtu nëse pak punon, pak kërkon punë dhe dën të punosh sa për të jetuar, domethënë ka mundësi. Kemi edhe shoqata ndryshme që kanë ndihmuar, kemi edhe punë, domethënë që ka punë për punëtor të ndryshëm, po realisht themi nganjëherë kemi edhe krizë, nëse kërkohet ndonjë punë, tamam shembull qoftë mbujtësi, qoftë ndërtimtari apo dikun tjetër, do të thonë nganjëherë edhe hezitojnë vind punojnë, qoftë edhe për shkak se nuk kanë sigurime, kushtet jo të mira të punës, mirë po këto themi që po të kemi një organizim të mirë të sistemit, thonë ti kërkohet çdo ndërmarrje që mos i lejon punëtorët na për firma të ndryshme të punojnë pa sigurim. Nëse do të kishim ndonjë rrogë minimale të caktuar me ligj, unë besoj që nuk hezitojnë edhe të rinjt mund të punojnë edhe nëpër firmat tona, nëpër ndërmarrjet tona, mirë po për shkak se nuk i kemi një kufizim ligjor, na kemi edhe punëtorë që punojnë edhe për 100 euro, 150 euro, 200 euro, që realisht është shumë pak, domethënë kjo rrogë për të mbajtur një familje. Po lirisht mund të themi që nëse 500 euro i merr një familje, përsëri vetëm një rast i smund familje që ndodh, ai nuk është në gjendje me përballu, domethënë ata, ose të paktën lirisht mund të themi që nuk është në gjendje me ndërtuar shtëpi apo diçka që është e domosdoshme për jetesë. Thonë kemi këtë krizë, edhe te ne, një pjesë e madhe lirisht themi që më tepër se 20 apo 30% kemi në botën e jashtme, që kryesisht këta po i mbajnë edhe familjet e veta, por edhe po i ndihmojnë të tjerë. Sigurisht. E diskutuam pak këtë buxhetin që e operon komuna juaj, cila ka qenë ndihma ministrive dhe qeverisë për komunën tuaj, a janë përmbushur ato me që, siç e thatë edhe ju, sipas praktikës një komunë e vogël merr më pak mjete për buxhetin e shtetit, edhe pse një praktikë e tillë nuk duket se është në rregull dhe potencuat edhe jo. Po buxheti fillimisht kur ndahet për komunën ndahet për kokë banore, është një formulë që ndahet për kokë banore dhe secila komunë mbas numrit banorëve e ka edhe buxhetin, edhe pse edhe këtu ka vrejtë, edhe këtu ka tmeta. Tamam, për shembull, me një komunë mund të operojnë buxhetin ndahet për kokë banore, mi po ka specifika ndryshme. Tamam, për shembull, në Hanit Elezit, nëse marrim shëndetësinë për shkak të zonës kufitare, afërsisë vendbanimes që kemi bllacën edhe të tjerë, më përpara kryejnë shërbimet në Hanit Elezit sa shkojnë në Shkup. Shembull, shkollimin e kryejnë Hanit Elezit, shërbime shëndetësore këto, shqitorët mund të shfrytëzojnë këto për shkak se afërsia e bën të vetën. Ose tamam, për shembull, e kemi Prishtinën që nëse Prishtina ka banor rezident, tamam, për shembull 200.000 ndoshta gjys milioni njerëz qarkullojnë në Prishtinë, që kjo për kokë banore mund ta dëmton mandej një komunë. Mirë po problemi mandej qëndron në buxhetin shtesë. Tash këto janë ato lojrat e ndryshme që bëhen, nuk e kemi një buxhet proporcional, tamam, për shembull partitë që janë pushtet zakonisht i ndihmojnë komunave të veta që menaxhohen nga njerëzit e vet, partitë që është pushtet. Mirë po fatmirësisht në Hanit nuk e kemi pas ndonjë blokadë ose nuk kemi pas ndonjë themi diskriminim këtë aspekt, për shkak se gjitha qeveritë, kushdo që ka qenë qoftë PDK, LDK, Aleanca apo të tjerë, në të gjitha qeveritë ne kemi përfituar projekte të shumta, jo ndoshta në sasi apo në vlerë të parave të milionëshe, po megjithatë për një pjesë projekte që i kemi kërkuar, domethënë që kanë qenë në shumë më pak më të vogla, kemi përfituar, domethënë
nuk mund të them që mund ta dallojmë ndonjë qeveri, thash se nga gjitha qeverit kemi pas raporte të mira, asnjëherë nuk kem thënë që kemi ndonjë qeveri që e ka bojkotuar, domethënë nuk i ka dhënë mjete financiare. Një pozitive ka qenë nga koha e qeverisë Isa Mustafa, domethënë jo vetëm për Hanin e Elezit, por për komunat e vogla, më të vogla se 22.000 banor, ka qenë një buxhet shtesë, që ne për 3 vite kemi përfituar, domethënë më tepër se 300.000 euro për projekte kapitale që na kanë ndihmuar. Ndërsa në vitin 2020 në fakt nuk do ta kemi këtë buxhet, dhe Hanin e Elezit vitin 2020 do të ketë buxhet më pak se sa në vitin 2019, pikërisht për shkak se ka përfunduar ai afat 3 vjeçar dhe qeveria tanishme nuk ka marrë, domethënë ndonjë vendim për vazhdimin e kësaj. Dhe me siguri se vitin 2020 do ta kemi buxhetin pak më të vogël se sa tani që ka qenë. Do të jetë më e vështirë, po sigurisht me projekte tjera do të nxjerrni sikur thatë 2 fishin dhe 3 fishin e ndarë nga këtë probleme qëndron me ramin e kësaj qeverie, për shkak se kjo do të ketë edhe disa pasojë tjera buxhetore. Tamam, shembull, është rregull buxhetore ose është e drejtë ligjore që të ketë për çdo vit rishikim buxheti. Dhe si vet nuk do të ketë, domethënë ne kemi ditë që nuk do të ketë rishikim buxheti, pikërisht për shkak edhe gjendjes që e kemi ditën që në çfarë gjendje është parlamenti, nuk ka pas një shumicë që ka mund t'i miraton edhe rishikimin e buxhetit. Mirë, po në anën tjetër ka qenë një drejtë ligjore që komunat kanë të drejtë ta bëjnë ridestinimin e mjeteve deri në 15% dhe përmes atij ridestinimit të mjeteve ne mund të me një farë mënyrë ta plotësojmë atë zbrastimin e rishikimit të buxhetit. Mirë, po edhe këtu e kemi tani një problem. Ne kemi bën si komunë ridestinimin e mjeteve dhe informatat i kemi nga ministria se edhe ky ridestinim nuk mund të bëhet. Nëse eventualisht kështu do të mbetet deri me ditën e zgjedhjeve, domethënë nuk do të lejohet ridestinimi i mjeteve, unë besoj se çdo komunë në Kosovë do të mbetet suficient. Nëse Hanit i mund të mbetet, tamam, shembull 100.000 euro, me siguri komuna të tjera me 1.000.000 euro mund t'i kalojnë suficient. Për shkak se është e pamundur pa një ridestinim të mjeteve me kalu buxheti ashtu siç ka qenë i planifikuar. Dikush mund të thotë, po ju e keni ditë që një projekt kushton 100.000 euro, pse nuk i keni planifikuar? Ne gjithmonë edhe tenderë kur i shpallmi e kemi një planifikim, domethënë bazohemi dikon. Mirë, po tu bazu në gjendjen ekonomike, në krizën që është në përgjithësi në Kosovë, në shumicën e rasteve kompani që ofertojnë me çmime shumë më të vogla se sa çmimi i planifikuar. Dhe gati në çdo projekt mbeten para. Dhe tash që sipas ligjit në fuqi, nëse me një projekt kanë mbetë para, ato para të kalojnë suficient. Nuk kanë mundësi ridefinimi. Mirë, po kemi edhe një problem tjetër në Kosovë që ligjet në fuqi që i kemi, sidomos me agjencionin e prokurimit publik, agjencionin qendror prokurimit, e favorizojnë ose japin të drejtë vetëm kompanive që ofrojnë me çmime më të lira. Tash nuk e kemi mundësinë me përgjigj kompaninë më serioze, po e kemi mundësinë me gjithë vetëm kompaninë më të lira. Dhe kur kompania e lirë oferton, gjithmonë dalin kompanitë jo serioze, në shumicë raste, nuk themi se gjithmonë, po në shumicë raste vijnë kompanitë më të vogla, kompanitë e reja dhe kompanitë që nuk mundën me kry punën ndoshta me ato mjete dhe oferton me çmim më të lirë. Dhe tash kur oferton me çmim më të lirë, nëse nuk e jep asaj kompanie, ajo kompani mund të paditë në gjykatë dhe ta fiton rastin me gjyq. Dhe nëse vetëm lënda shkon në gjykatë, atëherë me mund të mbetet, domethënë e bllokon projekte dhe mjetet mund të rrezikohen dhe të kalojnë suficient. Kështu që ky ligj që i obligon komunat që t'i japin tender vetëm kompanive më të lira, i ka dëmtuar gjitha komunat, edhe komunën tonë, për shkak se edhe punët nuk janë serioze, por edhe kompanitë nuk kanë mundësi me kry punën bazë të çmimeve që i përcaktojnë. Madje janë probleme tjera që brenda projekte mund të ketë edhe lëshime, mund të ketë gabime për shkak se nuk ka ekspert. Tamam, shembull, nëse e përpilon një projekt, shembull nuk është ekspert dhe ka tmejta në projekt. Madje gjatë ekzekutimit punimeve qytetari e kërkon, më kur një punë që në fakt ndoshta nuk është atje në projekt, nuk i ke mundësinë me bën ndryshim. Dikush thotë, po pse projekt nuk i ke planifikuar me kohë? Mirë, po edhe projektet kur përpilon duhet me shpall tender për kompani projektuese. Dhe i njëjta situatë është edhe aty. Ndryshe është marrë një ekspert, tamam, shembull një inxhinier i një kompani i një ndërtimit ose një inxhinier i elektrikës mund ta përcakton, ta planifikon një projekt, ndryshe është tamam, shembull një student që ka diplomu, e ka fakultetin, e ka diplomën,
konkurën, ta merr shembull projektin për me bom, mirë po nuk e ka përvojën e punës sikur një tjetër që ka 10 vite ose 20 vite përvojë. Dhe i obligu m'ia dhon atij personi ose asaj kompanie projektuese tenderin dhe kuptohet që edhe projektin mandej ka të meta. Mandej dikush thotë po pse ke kontrollu projektin, po në me ditë projektin krejt me bëj kisha bë vetë, s'ka nevojë me thirr kompani projektuese. E këtu janë ato problemet e komuna. Zotëri Suma, ju falenderojmë për bisedën dhe për gjitha këto informatat që keni sjellë me interes për shikuesit dhe dëgjuesit tanë. Me shpresë se sërish do takohemi në studion e televizionit Dielli dhe në studion e radios Kosova e Lirë. Faleminderit edhe për ju. Të respektuar shikues të televizionit Dielli dhe ju dëgjues të radios Kosova e Lirë, kjo ishte biseda që zhvillua me luftëtarin e lirisë, kryetarin e komunës Hanit e Elezit, zotriun Rufki Suma. Miru takofshim në intervistat e tjera.